kemi fat ke si këtu në Kosovë. Rinia dhe biznesi jonë me shumë hapa para institucioneve të shtetit. Është një ekip pa trener, pa vija. Unë e kom vrejtë edhe të shtetja dëshirë në zhvillimit ekonomik me fjallë. Mirë po, veprimet e institucioneve të shtetit i ngjajnë gjykatave tona. Si? Për shembull, nëse kish pas një dëshirë për me i zgjidh lëndë të Kosovës, ato kanë me prit 5 vjet, 10 vjet se vonohen, nuk i arrin me cilësi edhe me staf, me eficiencë tyne, po dhe qeveria ka shumë plane, shumë dëshira, po s'ka stafas kapacitete me e përcjell trendin e zhvillimit ekonomik, mos me ngec, mos me hup shanca gjatë kohët.